Kjo po kanë gjendje të mërshme. Të mërshme se edhe kënë kohë që të me ndjekë më bashku. Që të pojë ta? Këtë vëllu e zhe. E me që të shpëritje dhe i të ka bakë. A gjerushëm i ja? Pa. Masha Allah, Allah atrujtë. Allah atrujtë. E këm posë një këtë fmi, kam 12 fëkre gjënë qëptë. E ma është një e që... 12 fmi? 12. Ere? 8 shika 4 djelë. Me djelë që më i bëhish, me asë një. Allah i e. Vëllë dhe tërë. Ta është shikua se zarfi i mërgjimtarit në vazhden e gëzimeve të familjeve dhe vizitave të tyre. Këna orë këto në Fushkosovë të këbarokat, tek një mëshuar i cili e tani vetëm. Përshkujna po e atrakosin derin, po e shuim gjendin e ti se si është, edhe po e befasujna me diçka. E mbi të gjitha po e përqafojmë, sepse përqafimi është gjëja më e mirë që mund të japim sot. Hajde. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je? A do mi safer? Po më shijë. A je mirë? Po më shijë. Çfarë bën? Çish po kalon? Mirë, mirë, no. E na dal me ta cel derën pak. Ha ne falë në një shumë zotë shumë. Çe të vani ku po jeta na? Po. Me kanë jetën këtu. Ti kanë vetëm. Ti kanë vetëm. Ti kanë vetëm. Alla ide. Ti sa vjet ti këtu? Po ju vejëm se 8 vjet çka. Ti 8 vjet. Po më shumë. A më në qështë e ki? Rëgjep. Rëgjep. E ku ke e tu maherët Rëgjep? Baca Rëgjep. Sovjet e ki? Shtadajt. Shtadajt. Ku ke e tu maherët? Maherët këm jetu në Brajnë të tje. Brajnë të? Pej Brajnë e të është këmë. E qa o bo që të dole? Që të djetë orë. E që qështë. Da? Dole që është të dishtë. A së më ishe me e tu atë, a qka? Ja, bas. Jo. A ki grua, fëmija, ki posa? E këm posë një këtë fëmi, kam 12 fëkre gjënë qëptë. E ma është një e që... 12 fëmi? 12. Ere? 8 shika 4 djelë. Me djelë që më i bëhish, me asë një. Alla i e. Vëllë vetëm. A s'ki kontakt me djemi qa? Hiq, hiq, hiq. Pse më repas? Vëllë vetëm. Me huaj, kështë dosën, po me nejtë, bashk ju. Ju, a? Ju. A e në kone e me të pokëto? Ty veja rol në i herë, veç me bu me thirë, me konsumët me sen. Aha. Dhe vinë dhe qyshëm, qyshëm të i mafrën të i të mjeku. E qysh për e tamë të bacë? Për e qyshë për me 100 euro penzi që është për ka përsej qysh. 100 euro penzi? Dhe dhe ne me lagarit që mësë me metë, e dhe e të është gjithë që mënë ha me 100 euro. Me 100 euro, likë në si tonë e një ditë në kohë. Po, unë dhe një mujë dhe të faqë orë me... Me i kërësyë me ka përsyë mujë. Pe i penzijë në penzijë. To, a pe kifta të baroka kështu? Po e qyve fëtës është po për të në dhe zjarë. Në dhe zjarë? Po. A po ki drua, jo? Si Vietnam ka po se e prishë e këtu e prishën këtë barokën e të një shkamete në të parlamisë është im dhja dhe krejtë e bu në thu. E si Vietë për drua ka që mirë. E kështu me cilën komunë je? Komunë për djeqëm. Apo djeves? Apo? Për tash me Fushkësukë. E letër njësimin e kam tash me Fushkësukë. Po, a dela e në kur qëtër të me të shurë që je këto ajo? Ja, shes. Jua. Sheti, bja. E qysh po është jetej sa vetë, a për kizaj? Po, dhe, e të kamina i më batatë po se 5 djetë këm flejnë malë. Para lukë. Pej, majë në 94-ën, tek të jeshën fund që përfundaj lukë, sa o në malë. Asë më buzën me hinë për shpija, asë natë dhe ditë këmë nejtë malë. Këmë flejtë në përthejra në malë, këmë mësë më buarë në shrinë, që shë këmë. E me hongër me pi? E asë jetë. Që shpja delë me hongër me pi? Po tybe, për dhe të likës me hongër është me ka përshyë mujnë. E sa në të blejnë e qështu? Po dhe, me ka pak. Zotët një muftë. E me shëndetë, që shi me shëndetë? Me shëndetë në thonë të e dikon njerë, jo? Se unë në djathë e kom si dishka me probleme që 2 vjetë. Po. Para 2 vjetë, unë në djathë me përloku e dame, sikur kur e dame meqë. Veshë unë në djathë, më kështë papi bo drumë, si me kom në huja, por që në me jesë. Ma më sëllë ke krejtë, ma marrë kjo më... Shto apo dhe nërë, me e ca për diska? Dalë ka pak, shkoj të jetë e furë, e marrë bukë. Dhe të furë? Po. Zotë të mundë. E marrë bukë e ka pak që shërë. Se na e në konë dhe një djetë jetë, është do, po së ti në gjithë? Se më konë të va. Ja, se konë të. E më konë me në va. Ja, da? Ja, këna të rëkitë me në se konë. A ju? Ja, e shë konë e konë, në këti. Dhe se të këti, n
lutna. E, vale, ne vjen shumë mirë. Ç'të ki 300 euro? Dorat e ki pe gurbetit. Vale, më mirë shumë zhuti. O, vërtet e halloj shumë mirë. Këta ata ki. Ti kam bërë sot në rënë më bërë mirë. Amen. Edhe të kena pru me hongër me ti. Pa dëshim se Allah e shpërblen. Amen. Sigurisht që po. Pa tjetër. Me hongër me pi të kena pru. Po ti mu të regon. Këto para donatorve. Që e në të epokit video. Për qa ki nevoj, diqka? Ty be... Që me ditë mjë të regu atyne. Nuk di që shto ka pak... Ku është ajo fura? A ki ofër furën? Fura është për të Kastroti. Larga, ki është larg për tujtë? Këtë e larga. Këtë e larga. Për shpejtë e atje. A mu në mja do në kërkes dikujna, në emruve dikush, që me ta pagu bukën atë për një vjetë. Me bukën a? Po, që ku të shkajsh, me shku pak asa vetë, veç me morë. Që mu të pagu ku gjo? Në gjithë ditë në ditë në marë ka dy bukë. Ka dy bukë? Po, se një bukë a honë ditë. Na. Po, me hongërë, edhe në nesër shkaj heq, mas nesër në dhe të në shkume në morë dyja petë. Dy tjera, po. Zotit një morë. E që ashtë të tashë që sërë në dhe të në shkume në morë, sërë në shkume. A po e në të bashkë me kameramonin? E borë shifër. Po. E dhe për i tërë. A gjeru shumë i ja? Po. Masha Allah, Allah atrujtë. Allah atrujtë. Amen. A po mund është ma gjeru? Po. Zotit atrujtë. Jo që për dhe. Zotit dhoshën dhe. Amen, amen. Gjithmonë e shumë. A po e në bashkë me kameramonin edhe të regaj pak qyshet të në mena? Mena? Po. Po vesh me e nështu ti me po shukro baroha për mene. Po, qështu baroha. Dishka me hoqë. Hajde, qa. Qëtë dhe në vjetë. Qështë. E qëtë po jetën? Qëtë e ullu e vjetë. E me që të shpëritë e me të nga bakë. Rrinë shkoja e 4 matë, ma ka falë një unë e mushi. Mes që to? Me salon, për me mush telefonin në to. E që të e do hadë dhe me që kom sej, e mushi telefonin se s'ka me që mushi. Mes në qëto. Që të po pregadit? Që të po pregadit me hongër me pi? Pregaditin që të shparet dhe hongër e shështë. Në mërë pëtë. A pikë kjo? Dhe bo e ka pikë dhe këtë këtë për me ka duke me hypa senat e me këshu e me në gjithë të pas dishka salanitet që mësë me pikë se e maq me kjo adalet krejtë. Ronë, ronë shumë. E maq me. E pas ke ftoft? E ftoft është e kikë një kanoha dhe bashkë këto në pej në e odepa ja që përnyhin kësa punë të mërët e të rravët e që dhe një do të mjena aj së vjeme me hjekë që dhe harmona së vektuhe me se ka ndirë kur gjo s'ka ndirë se po dhe me hjekë në sende kjo po ka në gjandje të mërshme. Pa të nërshme se edhe konë kohë që të me ndrekën bashku. E shtetit s'ka morë mollë sa kërgjë, me orë me të këqyrë që është po jetëna. Jo, qype, po edhe anë kohë nuk jam. Qështë e kohë, ju mësonë malë 50, malë tive, asë më anë kohë është. Asë ke bona e parë kërkesët dikon? Jash, jash. Që me dollë me të ndimu dikosh? Jash, qype, jash. Allah të mërë që të kishë me zemër të zërëti. E vërtej dhe? Në ma në kërë t'i dhe... Qa është t'u? Shko problem, në kërë shtirë. Zotët në mëftë. E që kërë shtirë bërë shtirë të mëftët që shtirë, po në kërë shtirë. Drua, s'ki hezë drua? Drua... Për dimin tjetër në shala? Jo, Allah, për tjetër nime nuk e di. Nëse e gjallë? Nuk e di. A një të... Ta shë dina ku jetën, s'tarojnë ata? Zotë është përblef mërgjimtartë? Edhe mërgjimtartë, po edhe i uve që... Edhe thesh një
s'pënore, nuk pënore nuk ta hec. Zot i rujt ato. Alhamdulillah, Zot e t'i mërë. Jesh me lirë krejt shka. Borë një se... A ki këllit ta pas të mërë? Këllit? Po. Për që të vëda që dojë këllit se... Edhe ke unë me të vëllë se se jam në hemë veç. Aja ka lëvë mos. Aja ka lëvë më nuk... Qas në paket? O bo me shuja, kam bo me shuja, mirë. Këllit sa me të të. Këllit ka shumë seme, si ka hjetë e hjetë. Mosurin haram. A më në afrën dhe atje? Këmë është. A ki janë? A të bo? Jo, jo, sa. E, shua, këllit sa ke kështë? Kapak, kapak, se e rëndë është. Kapak, e? Hajde, atë përshëndesënë. A në ba halal njëve. E, halal, me halal, e në ba halal, jënë njëve. Hajde të përqofi, se po ecëm, da. Ta në eshte në ato, kalar këtë dole. I bojën, e të një si kapak, kapak. Kalar këtë dole. Hajde. Hajde, zotë të trujt. E, a me një shohë, e gjithë në nëmë. E fale minës e zhë dhe shërblirë. Do të talë e tuft atë gjërimin. Amen, amen, e shohë ka gjithë bëjë. Hade, në shohë la shihën veç për të mirë. Me të mirë e shohë. Së këna me të harru. Kale mirë. Kale mirë e zhë dhe shërblirë.